të mos kesh shok për kokë, një iPad. Pitilusha është një vajzë vogël që ka një iPad të madh. Nuk është i saj, por i babit. Vetëm se Pitilusha nuk e lëshon nga dora dhe babit nuk i bie kurrë në dorë. Nëse babia kërkon, Pitilusha qan edhe nuk e lejon. E kështu babia lë dhe pak, edhe pak. Derisa Pitilusha në zgjumi mbi iPad. Babia merr atë ngadalë dhe çon në dhomë të flej. Por Pitilusha si del gjumin e përshkall dhe e kërkon prapa iPadin. Do të flej bashkë me të, se e ka shok për kokë edhe vla. Po ja se ç'ndodhi një ditë. Një ditë, pra, kur Pitilusha po rinte me sytë mbërthyre në iPad duke par kukullat e saj në tubë, se kështu i thot tubë, YouTube-it, Beva nisi të përkoj syrin fort. Me dorën e majt, filloj ta kruaj. Pastaj me të djathën dhe pastaj me të dyja. Syri nisi të dhimte. Babi i trëmbur e mori në krah dhe filloi të fryjë syrin të bukur që ishte bërë i kuq dhe nxirte lot. Pitilusha, i tha babi, syri të ërsëmur, është lodhur nga iPadi. Jo, jo, nisi të qaj, Pitilusha, syri nuk lodhet. Syri nuk lodhet nga iPadi, syri ime ka shok iPadin. Po dhe me shokët ndahesh për pak, i tha babi. Jo, jo, tha Pitilusha, se shoku mërzitet vetëm. Pa shikoj në pasqyrë vetëm, Pitilusha. Sa i është lodhur ky syri vogël, i tha babi dhe e çoi para pasqyrës. Ç'të shikonte Pitilusha, po sa u trëmba ajo, dhe nisi të bërtiste më shumë. Pse babi, pse ka rënë shi në sytë e mi? Nuk është shi, Pitilusha, janë lot, e ke lodhur syrin voglusha, nuk i ke ngritur nga iPadi gjithë ditën syt. Syri po qan, do të pushoj. Po ç'a të bëj basi ta pushoj syrin? Lëre të ketë edhe shok të tjerë, Pitilusha. Lëre të flej, të qesh, të luaj me Sofin, me Anën, jo vetëm me iPad, se nuk mundet më syri. Po dhe Sofia do ma lodh syrin, thot Pitilusha. Jo, i tha babi, syri e do Sofin, e do dhe Anën, syri të më do dhe mua. Dorim pak bashkë, Pitilusha, do t'i këndoj një këngë syrit tënd. Çfar këngë, babi? Këngën që të këndova kur erdha në këtë botë. Atëherë ishe vogël, sa gishti im, dhe unë të mora në dorë e nuk të lëshova gjithë natën. Po, mami, ku ishte ba? Pyet Pitilusha. Mami ishte e lodhur dhe po flinte, e lodhur se syri tani. Mami pushonte dhe unë të këndoja. Ti më shikoje me këta sy të bukur që pastaj i mbyllë dhe fjete. Po pastaj, ba, po pastaj, pyet prap Pitilusha. Pastaj u zgjove, edhe mami u zgjua dhe erdhëm në këtë shtëpi ku bëre e madhe dhe unë prap po të këndoj si atë ditë. Ba, dua të jem gjithmonë e vogël që të më këndosh ti. Do të këndoj për ti, i premtoi babi. Por edhe ti më jep fjalën që nuk do ta lodhësh syrin e bukur. Mirë, ba, të premtoj. Do të ri vetëm pak me iPadin. Jo pak sa thua ti, por pak sa them unë, i tha babi, dhe i premtoi se do t'ja linte një herë në javë për pak minuta sa të shikonte një film me Peppa Pig. Që nga ajo ditë, sa herë Pitilusha kërkon iPadin, kujtohet që babi do të këndoj një këngë dhe shkon me vrap dhe i ulet në prerë. Ba, ba, i thot, dua të këngën që më këndove kur mami flinte gjumë.